Mirëmrama gjithë ju që jeni duke na përcjellë dhe duke na ndjekë nëpër ekranet e juve, mirëmrama edhe ju që nuk jeni tu na ndjekë, që nuk është morë me dalë në kojshi me këqyrë, gomni, dilni shlirë te kojshia, a nuk ju len, dilni te tjetri nuk e morë, e ju që s'po muni kurqysh hiç me na ndjekë, Na ja vojmë besën mas emisioni kena me ju njek ju, juve. Përshëndetje edhe për juve gjithë që jeni në sallë, ka këtë mirë, ka këtë trash, ta mën, hiç më s'javnin. Po ashtu, na në emisionin tonë e përshëndesim ranin e tretë. Po normal, kur ta përshëndesim ranin e tretë, rani i parë dhe i dyti veç dihet që janë të përshëndet. A ka mundësi një duartrokitje? A ka mundësi edhe duartrokitje për juve? Plaku ka thonë do të me pas mjeshtri, unë e ki duartrokitje lypa për veti, po më ke keq, a di ti sa hina me njëherë është e palidhe, di Emisioni jonë Milioner është emisioni ma i madhi që u hinë emisioni ma të madhin në Odeon. Domethonë, ky jami është në në emision, a Odeoni është tamon emision, shumë i shikuar, do të thotë është emisioni milioner, mund është marrë me 5 euro më bo 1 milion euro. Që ky ky lakmon. Atëherë pa humbur kohë dhe pse kohë kom sa dush, e ngrehum qita qështu. Edhe thërrasim kandidatët tonë dhe të cilët do të marrin pjesë. Hajde kandidatët. T'ju njoftoj atëherë jena me zotin kryeministër të Kosovës, po ashtu jena me kushën edhe me doktorin tonë. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Qysh pe nini veten? Mirë, faleminderit. A një konë këtu në herë në kërë musafira? Po, mërë që jo, po, mërë. Ku je konë ti? Të dojt, pa dje, pse? Dojt. Unë në Shtetet e Bashkuara në Bruksel. Unë të një kosheria mi mas dorë, zakonisht shkoj. Atëherë ju njoftoj me lojën milionerin, disa janë disa rregulla. Do të thotë pyetja e 5 i ka të garantuar 1700 euro. Mirë. Mirë, e. Pyetja e 10 i keni të garantuara 25000 euro dhe pyetja e 15 i ka të garantuara 50000 euro. Ue! A bën me nis 5 15 të fillë vllavi jam. Hajde. Hajde. E po jesim sa ora. A bëni me doktor? A bën morna me program veç me lind pa ja nisun atje? Jo, s'bën, jo. Nuk bën jo? S'bën, jo, mos s'bën. Bën. Atëherë shkojna me pyetjen e parë. Naim Abazi është burri. Burri mirë. Që burri mirë, burri mirë, po që ty, po është burri. Pamela Andersonit nën A, nën B i Shakirës edhe nën 3 i Mihrije Brahës. Shka bjen më në vështu? Vlen pyetja për tretë. Po, Kush unë kam një origjona këto sene, ti Po. je informu mirë. Kush got? Kush got? Ja, ka dalë kush se koncentrona veç pak jarë. Naim Abazi, burri Pamela Shakirës, Anderson, Shakirës a Mihrije Brahës. kush nën C është Mihrije Brahës. Jo, jo, mos e got, mos e got. A ban naj xhoker me shfrytzu, çfarë xhoker është kena? I kena tre xhokera se emisioni jonë afron shumë. I Po. kena tre xhokera. Hajde. Xhokeri i parë është publiku, domethënë, Po. pyet publikun. Po. Ë, Xhokeri i dytë është thirr mikun tuaj në A telefon. ban me thirr një bacanak se mis mis i kam jashtë? A kish bo? Po bën këndur me Ah, s'e problem. hajde. Edhe xhokeri i tretë është 50 50. Po hin fill bal, gaj 50 50 po esëm na bro, gaj. Po më më 50 50 po mënoj. Ti hedh dy A ban ta pyes publikun? Patjetër veç do të unë të lexoj, atëherë ju nimon ju. Shikues i nderuar, mirë se keni ardhur. Atëherë pyetja edhe një herë është Naim Abazi është burr i nën A Pamela Anderson, nën 2 Shakirës dhe nën 3 Mihrije Brahës. Urdhno. I Shakirës. Një me vallahi. He, ke baj tirin dia, ulu mar, ulu mos bajkon, ulu. Atëherë a ka dikush ndaj Pun bara me këto vllavi jam. I kujna? që e pa mirë. I kujna? I miri, i miris, i miris, i miris. A rrezikoj? Rreziko? Ta shoh kush, ta shoh kush. Edhe e presum regjin, e provojmë dhe e sakt, e sakt, e sakt, e sakt. Ani more. Regjia na ka qitë e sakt, pro jemi Do të thotë Naimi është i martuar me Pamelën Anderson, jo po me Mihrije Brahën. Ju keni fituar 750 euro dhe një thithëse elektrike pa zorrë. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Ku mu pas martu me naj kënd tjetër pas kum pas mira kavallet, e kështu që sonte më kthy pa asnjë cent, sepse kjo është qëllimi im, kjo vizioni im, kjo Naimi i Mirisë. Çfarë është? Atëherë shkojna me pyetjen e dytë, filozofi jonë Aristoteli ka thonë, për dashurinë. Hajde. Ka thonë, njeriu a ma mirë është me pas femnën mësuse a doktoresh. Ma mirë me pas femnën mësuse. Se sa doktoresh. Se? Sepse doktoresha thot hajde tjetri, hajde tjetri, hajde tjetri, ndërsa mësusja Sa në kuqa? Dersa mësusja thot, hajde ta përsërisim edhe një herë, hajde edhe një herë ta përsërisim. Të pamposhtur e kanë jetë me na i marrë krejt paret. Është e saktë dhe keni fituar 1500 euro që është juria. Shkojmë me pyetjen tjetër. Kryeministër, a i ke hyp skijave? Qeveria ime dhe unë personalisht si kryeministër i Republikës së Kosovës, në asnjë mënyrë nuk i kemi hypur skijave. Dhe këtu dua të potencoj qartë se gjithë ministrat e qeverisë ime Në asnjë mënyrë nuk dinë të rrëshqasin, nuk dinë të hypin skijave, në përjashtim të Vlora Çitakut. Kohën e lirë e rrëshqet me saj deri në ministri, kështu që respekt për Mirsa Kërçelin. Atëherë shkojna me pyetjen tjetër në vijim. Koncentrimi. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Koncentronu. Pyetja e tretë është, sipas mjekësisë, fëmija në barkun e nënës lind, masi t'i mbush nën A, 4 muaj, nën B, 8 muaj edhe nën C 9 muaj. Shumë e thjeshtë kjo për mu është fëmija lind pasi që të mbush 9 muaj nën A. Kadal, kadal, kush arresh, të më sokot. Çfarë më ka? 9 muaj më. Kadal më sokot. O ti djalë. 9 muaj bre. Ngadalë se ti je doktor ti edhe i den është as e de. Kadal herë më sokot, se unë po të flas për përvojës. Ku çfarë përvojë flet ti? Po po të flas për përvojës, o kush unë se di me mjekësi që shë, po unë e di me të kallzu që Nailja, një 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 nuse një kojshisë tem. Po. O martu, rrafsh për një vjet, i ka pos 3 fëmijë, kush ka të 3 12 në nëzë o kush. Jo, jo, s'ka shumë në nën, o, është nën muaj s'më mos bëj gare. Normal atëherë është qysh doktori se është në atë lami, edhe keni fituar 3000 euro, doktor, 3000 euro. Atëherë fillojmë me një pyetje tjetër. Zoti ministër, apo një pyetje? Kryeministër. Kryeministër, kryeministër, ani mira, po loni. Faleminderit shumë. Një pyetje është tash po vjen vera me shku në Shqipëri, kur përfundon autostrada e kombit? Qytetarët e Republikës së Kosovës lirisht mund të shkojnë në bregun shqiptar, sepse shumë shpejt do të përfundon edhe autostrada. Rruga e Kombit do të jetë një rrugë e mirë, e madhe, e shkëlqyeshme, me ura dhe me rrugë katërtrakëshe dhe me CD-ja live. Dhe shumë shpejt do të përfundojë dhe do të niset nga Prishtina, do të shkojë në Kryqin e Komoranit, në Malishevë, në Suharekë e deri në Prizrenin e shokut tim, mikut tim, dostit tim, haverit tim, Ramadan Mujës. Respekt për zotin Limaj. Faleminderit shumë. Unë kam qartë kush që autostrada po bëhet e krejt ato, a din kesh pak ngjarje. Po. Edhe kam shumë qartë që autostrada ka me i ra bash ka shpia jem. Po? A po merr vesh, po lidhja se di ka po m'vje, ka ka mu lidhun. Po vetë ka ka mu lidh kush në autostradë? Kush për lopë e kemi lënë mu lidh me nënkalime. Ma si kjo, ma si kjo. Respekt. A po më hip këtu. Andaj, edhe kësaj radhe keni me shkuar si radhën tjetër në pushime, por prej vitit të ardhshëm përfundon autostrada dhe do të shkoni në autostradë. Por, e kam një apel për gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, kur shkoni në Shqipëri, lynu me diçka se kur po ktheni po vini si speca të përzhit prej temperaturës. Mirë e ki, vallahi, mirë e ki se edhe na gjithë qysh po shkojmë në farë Shqipnie. Po shku vjetë gjithë kushën dam. U laj, keni familje ndurës kryeministër, i bërtit ke nona vetë djalit, a, destan, dil pej detit vraftë, zoti, a, destan, mos hin detit se të han peshkaqeni. E me të hongën peshkaqeni të myt baba yt, dil ka. Na çmendën, na çmendën, na çmendën. O kur interesant kur kesh me, me doktorin vjetë për shema, për de. E mu mu kesh ke që së në mershim vesh Kosovort me këta Shqipnisa, për de. Ish temperatura 40 o kush, u rrezeshim, kohë në unën jetojshim, veç kur ve ka i Shqipnis. A mo lali, e keni vapë? Ky kush e mja këtë, o kush na myti sheku, po çfarë vapë, o kush dhe ke, se baro. Unë Kosovë, Po. sa dasma edhe sa syneti bohen gjatë krejt vitit, nën A, 2500, nën B, 42.000 dhe nën C, 100.574.325.101 e 2. Marre bre në këtë vend tonë këtu dasma me ndodh. Sa shpenzimi burr, s'ka nevojë për tonë këtu dasma, s'ka nevojë burr. Ani mos në tia, pse burr shpenzojnë njerëz për këtë punë? Quajnë gratë halakate, fistana, shpizura, dreqa, si më tash. Lekët ma betë të janë sa në të palidhje, me me shpenzu pare pa lidhje. Mos e nervozo. Gjermoni bre, Gjermoni, e këput komën, nuk e merr llaf kush. Nën C, nën C. Çka nën C? A jeni saktë, kryeministër? Po. Nën C, Po, nën C, po, nën C është, nën C, ne Atëre, që do ti më E presim regjin, ty, ty, ty të regjia ka dhënë përgjigje të saktë, ju keni fituar 6.000 euro. Po, shahajri, pe dasmave, që? Shkojmë pyetjen tjetër, kush i ka kënduar këto vargje? Mirë se vjen o vlla, mirë se vjen o vlla. Moti s'kena po, moti s'kena po. Çfarë opsione ki? Po, opsioni nën A është Genta Ismajli, nën B Shkurte Fejza dhe nën C Kaltrina Selimi. Ja, ja, kush asnjë unë, ja s'është ai Genta, këtella ti po. Genta, Ismajli, Shkurte Fejza, Kaltrina Selimi. Asnjë unë, asnjë në kush. Cili jo sipas teje, po? Është ai Ismet Bexheti ai, që Cili Ismet Bexheti. Mirë se vjen o vlla, mirë se vjen o vlla, Tash na jemi nda, o kurgjo nuk të garo. O, kush e ki gabim? E ki gabim se këtë kongë Genta ka bo remix. Shku në tu në. Ja, ja, mirë, mirë, ko. Që kjo, nuk e i Sa i ke bo? Pytja, pare keni nga një herë pare, me një herë shqiptarit e paret. Pytja tjetër, Sali Bajrami. Kush? Që s'kush, Sali Bajrami po. ka kënduar në kohën e vet, domethonë, ka kënduar nën A hip hop, nën B muzikë klasike dhe nën C operë. La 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 la. Urdhno. Vallai kush e kam kushtar. Unë se di të këto mi do, cila është ajo si një, apo den. E Sali e di që e knaj ka to. A kur më dhe ma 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 gjëro bat me vekza. Ma na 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 mo gjëro bat me vekza. Zemra të vjen da ma kutia sa rreda. Zemra të verda kutia të sharreta. Dhe ka të djavoni më ma Do që mare Faleminderit shumë. Eh, në realitet, për sonte ishte kjo e tëra. Por ne do të vazhdojmë, e kam anoncu që në fillim që do të vazhdojmë në vazhdimësi. Po, po. Po për sonte, fleni mirë. Tek e tëra, fleni mirë, ëndërroni bukur dhe zgjohuni në paqe, kudo që të jeni, Zoti ju rujtë dhe ju bekoftë. Natën e mirë, mirupafshim javën tjetër.